Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në televizionin publik të Kosovës. Lidhja demokratike e Kosovës në prag të 100 ditëshit ka kritikuar qeverin Kurti. Në LDK thonë se këto 3 muaj janë karakterizuar me mohimin e të gjitha premtimeve që janë dhënë gjatë fushatës nga qeveria Kurti. Përfaqësuesit e LDK-s kanë folur edhe për dialogun, duke deklaruar se kryeministri Kurti është më shumë për mosvazhdim të dialogut. Krahas këtyre, ata thonë se kryeministri Kurti duhet të ketë një koordinim më të fuqishëm me aleatët ndërkombëtar. Sa i përket këtyre 100 ditëve, kemi pa një menaxhim jo të mirë të shëndetësisë, kemi pa qasje jo të mirë diplomatike, kanë qenë skandalet një pasnishme në diplomacinë kosovare, ka pas një ndryshim të fjalëve sa i përket jo ceftës, jo premtimeve, në fakt nuk e di a është realizu një prej panumër premtimeve me të cilën Zoti Kurti dhe partia e tij kanë fitu këto zgjedhje. Në pozitën e të parë të qeverisë, mendoj që të duhet të jetë më serios dhe të ketë një koordinim shumë atë fuqishëm me ambasadën, përmes ambasadës me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, sepse ne e dim historikisht se pa përfshirjen e Shteteve të Bashkuarat Amerikës, asnjë marrëveshje nuk ka qenë në favor të Kosovës. Partitë opozitare kanë reaguar rreth shëndrimit të zëdhënësit të qeverisë së Kosovës, i cili marrëveshjen e 4 shtatorit të vitit të shkuar në shtëpinë e bardhë ka quajtur pa vlerë juridike. Opozitarët kanë kërkuar nga kryeministri Kurti të demantoj deklaratën e zëdhënësit të tij, derisa vlerësojnë se ky është konstatim jo vetëm i vlefshmërisë juridike të marrëveshjes, por edhe i legitimitetit të nënshkrimit të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, ministri i administrimit të pushtetit lokal, Elbert Krasniqi, ka dalë në përkrahje të kryeministrit Kurti për qëndrimin ndaj asociacionit. Ai ka thënë se nuk ka mundësi të shkelin kushtetutën dhe të krijojnë një institucion një etnik. Ndjekim në vazhdim deklaratën e tij. Mësoj që kryeministri Kurti ka qenë vazhdimisht i qartë në këtë temë, edhe unë si cilin intervistë po japë dhe në si cilin pyetje që po ndrejtohet, po duhet të rikujtoj vazhdimisht faktin që nuk mund të kem në një shtetë multietnik në një stacion një etnik, edhe stacioni i propozumë më heret ka shkelje kushtetuese, kështu që ne nuk mund të veprojmë me veprime tona në disharmoni me kushtetutën e shtetit. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i ka deklaruar se ka pritshmëri të mëdha për zgjedhjet lokale që do të mbahen me 18-17 cëtor të këti viti. Haradina i thekson se pretendimet e kësaj partije janë që një kosisht të fitojnë edhe besimin në komunat të tjera në thekst të veçantë Prishtinën me kandidatin e kësaj partije, Daud Haradinaj. Shi që në nivel të qeverishës komunale është bo punë mirë nga qeverit pra e aleancës në komuna, në Suharek, në Rahoves, në Gjakov, në Deçan, në Klin, në Junik, po edhe kudo që aleanca ka pas për zhësi, besoj që qytetarët pra do t'i japin besimin kryetarëve të komunave dhe qeverive komunale, nikosisht do të fitojmë besim edhe në komunat tjera që kushe dini fokusim kemi në Prishtinë, në Podujev, në Ishtog, kemi fokusim pashtu në Pej, pra është një situatë e reje, besoj që do të marim besimin e qytetarëve. E në zgjedhjet lokale të 17 tetorit, partitë politike mund të shpenzojnë rreth 1 milion euro. Vendimi u morë në mbledhjen e djeshme të KSZ-s, e cila kaloi me përplasje me përfaqësuesve të partive politike. Në këtë mbledhje u morë vendim që nisma socialdemokratët të gjobitet me 350 euro, pasi që pas mbajtjes kuvendit zgjedhor, nuk ka paraqitur dokumentet brenda afatit ligjor, madje për këtë parti parashije edhe pezullimi. Mbledhja përfundoi pa vendimarrje, u mbyll mbledhja e KSZ-s kur duhej të vendosej për njeriun që do ta zëvendësonte Valdete Dakën në kryesimin e Këshillit për Marrëdhënie me Jashtë, pasi që vetëvendosje kundërshtoi që aty të ishte kryesuesi i ri Kreshnik Radonici. Ish ambasadorja e Kosovës në SBA Vlora Çitaku e ka komentuar turneun që do të mbajë në Maltëzi regjisori sërb si dhe mohuesi i gjenocidit Boris Malagurski. Çitaku në përmjet një së replikash me regjisorin sërb në Twitter e ka cilësuar atë si
propagandist politik dhe mohues i genocidit. Boris Malagurski nuk është artist, ai është propaganduës politik, aktivist për mohimin e genocidit. Ne bëm veprimin e duhur disa vite më parë, kur e shpallëm atë non grata në Kosovë, ka deklaruar Çitaku duke i përkujtuar regjisorit sërb se Kosova është republike pavarur, multietnike dhe multifetare. Prokurori specializuar Jack Smith sërish ka kërkuar që ish-krye parlamentarit Kadri Veseli të vazhdohet para burgimi në një parashtres prej 12 faqesh që e ka dërguar në zyrën e gjykatësit paraprak. Mbrojtja e Veselit ka kërkuar lirimin e tij më kusht, lënda pritet të trajtohet nga gjykatësi paraprak, ndërsa në rast të refuzimit kërkesa shqyrtohet edhe nga një panel i gjykatës së apelit në gjykatën speciale në Hagë për të marrë një vendim përfundimtar lidhur me këtë çështje. Sidoqoftë, prokurori Smith për herë të parë ka pranuar se ndaj Kadri Veselit nuk ka akuza që e lidhin atë drejt për drejt me krime. Ai e pohon këtë në pikën 11 të kësaj parashtrese. Parashtresat e Veselit janë paramenduar gjithashtu në një portretizim të deformuar të çështjes së ZPS-s. Veseli nuk akuzohet për kryerjen e krimeve si autori drejt për drejt, thuhet në parashtresën e prokurorit Smith. Endon se ju është drejtuar me letër krerëve të shtetit, ish-kryetari i Asamblesë së Gjyqtarëve të EULEX-it Malcolm Simons nuk ka marrë ende përgjigje për kërkesën e tij që të raportoj para deputetëve për ndikimet politike, manipulimet të dëshmitarëve dhe skandalet të tjera të kryera nga EULEX-i në Kosovë. Avokati i Simonsit në Kosovë, Artan Çerkini, thot se klienti i tij duhet të ftohet pasi ka prova për këto pretendime. Simons shpreh dilema për gjykatën speciale duke shkruar se ishte mbështetur nga ndërkombëtarët për t'u afruar me Serbinë. Ai pretendon se edhe prokurori i parë, David Schwinderman, ishte përjashtuar pasi nuk ishte arritur të gjente prova kundër krerëve të UÇK-s. Njësit e çështjeve ekonomike deklarojnë se paga minimale në Kosovë duhet të rritet pasi që është shënuar trend pozitiv i rritjes graduale ekonomike. Ata thonë se prioriteti qeverisë Kurti duhet të jetë sektori privat, përkasisht për kraje e prodhimit vendor pasi që Kosova mund të përfindoj nga ndryshimet ekonomike botrore. Paga minimale duhet të vijë në rritje me rritjen e standardit dhe kostos së jetesës, meqense Kosova ka qenë në një fazë të rritjes graduale ekonomike, një trendi pozitiv, flas para pandemisë, atëherë është edhe natyrshme rritja e pagës minimale që do të krijonte një miqënie më të mirë sociale për qytetarët e Republikës së Kosovës. Jan disa kritere të cilat duhet të merren për bazë sa i përket përcaktimit të pagës minimale dhe besoj që janë krijuar kushtet që paga minimale të rritet mbi nivelin që është tani, marr parasysh edhe kostoja e punës është rritur në tregun e punës ashtu, kështu që është shumë e rëndësishme që të kemi një treg të punës të formalizuar. Besoj që kjo është edhe më e rëndësishme që pothuajse pjesa dërmuese e tregut të punës të formalizohet, pasi që e dim që ka një numër të konsiderueshëm të punëtorëve të cilët punojnë pa paga dhe nuk e kanë as mbrojtjen minimale ligjore karshi punëdhënësit të tyre. Ishte e kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillime tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës. Miru pafshim.